80 orin, ditën e rinisë shqiptare, prefektura e Shkodrës e shpalli aksion për pastrimin e mbetjeve urbane në të dy anët e aksit nacional Shkodër-Hani-Hotit. Pjesë e tij u bën punonjës së institucioneve si dhe bashkisë malësisë së madhe. Pastrimi për këtë aks nisi për faktin se ai është hyrja e parë që prezanton rajonin e Veriut për të gjithë turistët që nga Malizi drejtojnë Shqipërisë. Ky aksion ka simbolikën e vet, por në vazhdimsi njësitë e pushtetit vendor duhet të mbajmë përgjegjësi për pastrimin e territorit, thot prefektja Majlinda Angoni. Një tërheqje vëmendje është edhe për të gjithë kryetarët e bashkive që duhet ta kenë në vëmendjen e tyre të përditshme punën për ambientin, të fillojnë të aplikojnë gjobat, fillojnë të aplikojnë çdo mjet të mundshëm ligjor për të detyruar qytetarët që është me keqardhje për me thanë, por në fund fundit zbatimi ligjit masë do tjetë i efektshëm për të mos ta kandidatisur territorin në këtë mënyrë që nërhyrje, ma ne duhen nërhyrje drastike ose aksionet të tila. Angoni bëri të ditur se është duke u punuar për një zgjidhje të shpejtë të pozitimit të inerteve, ku më problem për këtë është Shkodra. Ne po merremi në zbatim edhe mbas të situatave për të hequr një herë mirë këtë plak që kanë të gjitha bashkitë. Bashkia Shkodrës po planifikon për gjetjen e territorit të metjeve inerte, po ashtu edhe bashkia e Vaudejs dhe fildi i Bushatit ka planifiku dhe ka apliku për që është në procedurat e miratimit të metjeve urbane, të metjeve inerte që do t'jene dhe të riciklushme që mune një pjesë edhe për mu përdorë. Kryebashkiaku i Malësisë së Madhe Tonin Marina i tha se për vitin e ardhshëm do të ketë më shumë fonde për pastrimin, për t'i dhënë fund situatës së trashëguar ndër vite me ndotje. Qeveria, me sa kam informacion në buxhetin e vitit që vjen, ka planifikuar një shumë parash që sipas nevojave do ju shpërdahen bashkive, por njëkohësisht edhe na me pjesën e financave që kena, jena të detyruar të parashikojmë disa gjëra për vitin që vjen. Pastrimi është një nga gjërat më të rëndësishme. Prej disa javësh pastrimi i territorit është shpallur aksion kombëtar nga qeveria, e cila ka paralajmëruar se buxhetet e bashkive për vitin 2022 nuk do të aprovohen nëse fondet për pastrimin nuk janë të parat në listën e prioriteteve.